Rama flet në Asamblenë e OKB-s, zgjerimi i BE-s garanton stabilitet në Union. Serbia të njohë sa më parë Kosovën, terrorizmi një e keqe që duhet mposhtër. Kundërshtarët kritikojnë ashpër bashkën patosi e quan bolshevik që kërkon të vrasë vendimin ndryshe. Lëvizja për ringritjen e Partisë Demokratike nuk ndalet. Pas Elbasanit, forcat speciale zbarkojnë edhe në Vlorë. Gjatë operacionit sekuestrohen automjete luksoze. Në kërkim personat me precedent penal, një i arrestuar. Biznesi paraqet një sër ankesash dhe kërkesash ministres së shtetit për sipërmarrjen, formë e re bashkëpunimi kundër abuzimit dhe informalitetit. Të nderuar zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Kryeministri Edi Rama u kërkoi anëtarëve të Unionit të vlerësojnë progresin e Shqipërisë me reformat. Nga Asambleja e Kombeve të Bashkuara i tha se zgjerimi i BE-s garanton stabilitet edhe për vetë Europën. Rama u bëri thirrje për njohje të Kosovës të gjitha vendeve që nuk e kanë bërë një hap të tillë, përfshirë edhe Serbinë. Representante e protokollo che accompagna Sua Eccellenza. Në Asamblenë e Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, kryeministri Edi Rama vuri theksin tek nevoja e integrimit europian të Shqipërisë dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. Sipas tij, zgjerimi i Unionit garanton stabilitet. Ne presim që partnerët të bëjnë pjesën e tyre dhe të hapin rrugën për nisjen e negociatave për antarësim. Do të jetë një moment historik, por edhe inkurajim i fortë për ne. Shpresojmë që BE, pavarësisht krizës aktuale, të vijojë të besojë se procesi i zgjerimit mbetet katalizatori më i mirë europian për siguri, paqe, zhvillim dhe prosperitet. Pak muaj më parë, qytetarët më besuan përsëri në krye të qeverisë. Ata ranë dakord me planin ton për Shqipërinë që duan. Pritshmëria është e lartë dhe objektivi ynë është të garantojmë rritje të qëndrueshme ekonomike, të arrijmë 5% rritje ekonomike në këtë mandat. Garancia e zgjerimit sipas kryeministrit shqiptar vjen nga zhvillimi ekonomik e social i gjithë rajonit të Ballkanit. Bashkë me BE dhe bazuar në parimet dhe politikat e saj po punojmë të rrëzojmë çdo barrierë për tregtinë. Një rajon i ri ekonomik për të cilin ram dakord në takimin ton të fundit në Trieste, do të rrisë përfitimet dhe ekonomitë tona. Nuk kam asnjë dyshim se duke ecur në këtë rrugë, do të jetë mënyra më e mirë për të mbrojtur dhe promovuar interesin e çdo kombi, të respektojë të drejtën e minoriteteve, të forcojë fqinjësinë e mirë dhe të shtyjë vendet tona dhe rajonin si njëjtar drejt BE-s. Rama bëri thirrje për njohjen e Kosovës nga të gjitha ato vende të cilat nuk e kanë bërë deri më tani. Në mënyrë të veçantë mesazhin ja dërgoi Serbisë. Pavarësia e Kosovës jo vetëm që nuk shliroi asnjë forcë të errët, por u shndrua në një rrip sigurimi për stabilitetin e rajonit. Serbët dhe kosovarët janë të angazhuar seriozisht në një dialog të ndërmjetësuar nga BE. Kjo është arsyeja për të kujtuar ato vende që ende nuk e kanë njohur Kosovën në këtë audiencë të marrin në konsiderat ta bëjnë e ta bëjnë shpejt. E kemi thënë edhe më parë, e themi edhe sot, se duke njohur Kosovën dhe vendosja e marrëdhënieve është një kontribut direkt për një jetë më të mirë dhe një investim për sigurinë dhe stabilitetin e të gjithë rajonit, duke përfshirë edhe vetë Serbinë. Në një kohë kur bota kërcënohet nga ekstremizmi dhe radikalizmi, kryeministri Rama nënvizoi angazhimin e Shqipërisë në luftën kundër terrorizmit, duke thënë se me gjithë disfatën e Shtetit Islamik, e keqja nuk ka kaluar. Unë si lideri një vendi të vogël, riteksoj angazhimin që ne besnikërisht do të bëjmë pjesën tonë. Rritja e ekstremizmit të dhunshëm vazhdon të jetë një ndër sfidat më të mëdha. ISIS ka humbur pothuajse 90% të territorit që kontrollonte më parë dhe aftësia e tij është reduktuar ndjeshëm. Por ne nuk do të bëjmë gabim dhe të besojmë se do të zhduket. Shqipëria ishte ndër vendet e para që u bashkua koalicionit ndërkombëtar në luftën kundër ISIS dhe terrorizmit ndërkombëtar. Fjalimin e tij në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara, kryeministri Edi Rama e mbylli duke mbështetur propozimin e presidentit amerikan Donald Trump për riformim të organizatës. Signor Edi Rama, primer ministro della Repubblica d'Albania. Menjëherë pas përfundimit të fjalës së tij në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s, kryeministri Rama ka dhënë një intervistë për Zërin e Amerikës. Shefi i qeverisë tha se është i angazhuar për bashkëpunim me opozitën, por jo duke ndjekur ritmin e Partisë Demokratike. Partia Demokratike do të mësoj që ka të gjitha drejtat të kërkoj, po ka detyrimin të dëgjoj dhe të plotësoj, le të themi, edhe kërkesat e palës tjetër në mënyrë që të ketë dialog. Rama u pyet edhe për prioritetet e qeverisë që drejton në 4 vjeçarin e ardhshëm. Sipas tij, fokusi kryesor do të jetë tek ndërtimi një Shqipërie dinjitoze me ekonomi të fortë.
Roli femrave në ruajtjen e paqes konsiderohet parsor ndaj është krijuar rrjeti grave ndërmjetësuese mesdhetare. Kjo çështje është diskutuar nga ministri Bushati dhe homologu italian Alfano gjatë takimeve në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s në New York. Gratë mund të jenë ndërmjetësuese shumë të mira për paqen, duke kontribuar për sigurinë në nivelin kombëtar, rajonal dhe ndërkombëtar. Mesazhi u dha në aktivitetin rrjeti grave ndërmjetësuese mesdhetare, nga letrat në praktik, ku mori pjesë ministri i jashtëm shqiptar Ditmir Bushati dhe homologu i tij italian Angelino Alfano. Deklaratat u bën gjatë takimit në kuadër të punimeve të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. We have recently adopted the National Strategy on Gender Equality. Kohët e fundit kemi miratuar strategjinë kombëtare për barazinë gjinore dhe po bëjmë progres për të finalizuar adaptimin e planit kombëtar në zbatim të rezolutës 1325 të Këshillit të Sigurimit. Prandaj ne besojmë se roli grave në ndërmjetësimin për zgjidhjen e shumë çështjeve që shqetësojnë vendet anëtare të mesdheut është e rëndësishme dhe duhet inkurajuar. Në ditën e tretë të qëndrimit në New York, ministri Bushati zhvilloi një takim edhe me drejtorin ekzekutiv të Komitetit Amerikano-Hebre, David Harris, dhe antar të organizatës. Bushati informoi Harris për përparësitë e qeverisë së re dhe mbi zhvillimet më të fundit në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Izraelit, ku theksoi nevojën e shfrytëzimit të gjitha rrugëve dhe mundësive për t'i forcuar ato më tej. Kundërshtarët e Lulzim Bashës në PD kanë reaguar ashpër ndaj qëndrimit të tij kundër franksioneve. Astrid Patozia e quajti Bashën një bolshevik që kërkon të vrasë mendimin ndryshe në PD. Ai lajmëroi vijimin e lëvizjes brenda opozitës derisa Basha të pranoi se rruga që ka zgjedhur do ta çojë drejt humbjes katastrofale në zgjedhje. Mbledhja e kryesisë Partisë Demokratike nuk i qetësoi zërat kundër kryetarit Basha, përkundrazi. Paraditjen e së premte, si shënon kryetari i PD-s Astrid Patozi, është takuar me dy prej figurave më me peshë në Partinë Demokratike, Ritvan Boden e Gencrulin, për të koordinuar qëndrimin pas mbledhjes së kryesisë, që për të është një pasqyrë shëmtuar e degradimit të kësaj force politike në drejtimin e Lulzim Bashës. Lulzim Basha mbrëm tregoi se ka përqafuar tashmë një mentalitet bolshevik, pra për të shtypur kokën menshevikëve, ku nuk pranohet që dikush të mendojë ndryshe në partinë e tij, dhe kam përshtypjen që dje lat kuptoi se është i gatshëm dhe preferon më mirë një kasolle ku të jetë pronari vetëm dhe të ketë hipotekë familjare se sa një grataçel ku mund të ketë edhe aksioner tjerë. Patozi theksoi se është një kërkesë e antarësisë që të zgjidhet kriza e përfaqësimit në Partinë Demokratike. Ne nuk kemi pritur as pak që Lulzim Basha të vepronte ndryshe, nuk na zgënjeu as pak mbrëm, por ne do t'i imponohemi sepse e ritheksoj, është nevojë e 10 mijëra demokratëve të revoltuar që refuzojnë leadershipin e Lulzim Bashës dhe ai herët ose vonë është i detyruar që ta pranojë këtë realitet. Partia Demokratike ndoshta mund të jetë e vetmja parti në botë e cila bën fillim zgjedhjet dhe pastaj bën analizën. Sepse dje u lat kuptohet që nuk është problem as kryetari i partisë dhe as leadershipi përgjegjës për humbjen, por janë anëtarët e partisë. Sipas Patozit, refuzimi për të bashkuar Partinë Demokratike nëpërmjet legalizimit të fraksioneve e bën Bashën përgjegjës për shkatrimin e partisë. Në rast se zoti Lulzim Basha nuk do ta pranojë këtë realitet, sigurisht do të jetë përgjegjësia e tij jo vetëm për katastrofën elektorale të Partisë Demokratike në zgjedhjet e fundit, por mbi të gjitha për shkatrimin e asaj që ka mbetur nga kjo parti. Forcat speciale ka nisur operacion të gjerë edhe në qytetin bregdetar të Vlorës. Në shënjestër janë personat me precedent penal dhe pasuritë e tyre të dyshimta. Mësohet se janë sekuestruar disa makina luksoze, ndërsa në pranga ka përfunduar një 26 vjeçar. Pas Elbasanit, aksioni për kontrollin dhe sekuestrimin e makinave luksoze për të cilat nuk justifikohet burimi të ardhurave është shtrirë edhe në Vlorë. Që në orët e para të mëngjesit, forcat speciale kanë zbarkuar në qytetin bregdetar, ku kanë nisur operacionin Vjesh 2017. Policia ka ushtruar kontrollet e imta në disa ambiente dhe automjete. Në Shënjestër janë personat e shpallur në kërkim për disa ngjarje të rënda kriminale në qytetin bregdetar. Kjo është një nga makinat e luksit e ndalur nga policia në qendër të qytetit dhe po i nënshtrohet kontrollit. Pamjet tregojnë se drejtuesi i mjetit nuk ka bërë rezistencë, duke lejuar kontrollin nga policia.
Pas verifikimit, drejtuesi i makinës dhe personat e tjerë që ndodheshin në mjet janë shoqëruar. Ndërkohë është arrestuar Ydai Hoxhaj, 26 vjeç, banues në Vlorë. Sipas policisë, gjatë kontrollit të automjetit ju gjetën disa gram lëndë narkotike kanabis sativa, ndërsa në banesin e tij u sekuestrua një armë zjarri tip pistolet, si dhe një shumë prej 6.000 euro e disa aparate të ndryshme celular. Ndërkohë në Elbasan vjoi edhe këtë të premte aksioni i forcave speciale. Burime nga policia bëjnë dije se u ndaluan 4 automjete për verifikim dhe u shoqëruan 6 persona. Gjykata e krimeve të rënda ka lënë në burg Ledio Zabelin dhe Valmir Dedën, të arrestuar 3 ditë më parë pas incidentit me policinë e Elbasanit, ku një automjet goditi makinën e zëvendës drejtorit policisë, ndërsa ushtronte kontrolle për mjetet palishme. Ndërkohë në arrest shtëpie u la Kelmen Xhaferi, të cilit policia i sekuestroi në banesë një armë sportive pa leje. Sa kaq vijon të jetë në kërkim drejtuesi mjetit tip Audi që goditi mjetin e policisë. Përfaqësues nga 4 institucionet të larta të drejtësisë do të jenë pjesë e grupit punës që do të ndihmojë realizimin sa më parë të vettingut. Ekipi u miratua në mbledhjen e sotme të KLD-s, ku mori pjesë edhe presidenti Meta. Këshilli i lartë i drejtësisë vendosi ngritjen e një grupi pune prej 4 antarësh për të rakorduar qëndrimet me institucionet që merren me procesin e vettingut, kryesisht ato të rivlerësimit kalimtar të gjyqtarëve. Grupi që do të përbëhet nga Vangel Kosta, antari KLD-s i zgjedhur nga Kuvendi, Gert Hoxha dhe Neritan Cena nga konferenca gjyqësore dhe një përfaqësues i Ministrisë së Drejtësisë do të bashkëpunojnë në mënyrë të përhershme lidhur me ecurinë e procesit dhe problematikat. Mësohet se presidenti Ilir Meta theksoi gjatë mbledhjes së kësaj premteje se KLD dhe inspektorati i saj do të përmbushin të gjitha detyrimet që do i ngarkohen nga procesi i reformës në drejtësi. Në mbledhje KLD shqyrtoi gjithashtu projekt akte të përfundimtare të vlerësimit të përgatitura nga krye inspektori i Inspektoratit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Në përfundim, Këshilli miratoi aktet e vlerësimit për 15 gjyqtar. Ministria e Shtetit për Sipërmarrësit Sonil Laqato zhvilloi sot takimin e parë me biznesin që ka parashtruar shumë ankesa dhe kërkesa. Përfaqësuesit e shoqatave apeluan për një formë të re bashkëpunimi për të luftuar në veçanti informalitetin. Ministria premtoi tolerancë zero ndaj çdo nënpunësi abuzues. Komuniteti biznesit ka shfrytzuar takimin e parë me ministren e sipërmarrjes Sonil Laqato, parashtruar një sër ankesash që ata kanë në sektor të ndryshëm të ekonomisë, nisur dhe nga aksioni fundit që do të nisë qeveria kundër informalitetit. Sipërmarrësit kërkuan që kontrollet jenë të kujdesshme dhe jo subjektive, ndërsa struktura e Këshillit Kombëtar Ekonomik sipas tyre ka nevojë të rikonceptohet brenda ministrisë. Ka ardhur koha që të krijohet me anë të një ligji të posaçëm, një model si ai i Këshillit Kombëtar të Punës, i krijuar në bazë të kodit të punës, mund të ketë parasysh për një ligj të ri të Këshillit Kombëtar të Ekonomisë, ku natyrisht ka vetëm 2 palë, sipërmarrja dhe qeveria. Ne kemi disa probleme që vërtet janë shumë të forta, që kanë të bëjnë me ligjin e prokurimit publik, i cili është shkaku numër 1 i abuzivizmit me fondet shtetërore. Është bërë një gangren kjo ndarja e pragjeve të bizneseve, biznesi vogël, jo me TVSH, pa TVSH, me llogari, pa llogari, këto gjitha janë shumë formale. Këto të gjitha krijojnë vetëm informalitet dhe krijojnë një konkurrencë të pandershme në treg. Do ju propozonim që pragjet të gjitha të hiqen, të gjitha bizneset të jenë me TVSH. Ministre Laqato tha se qeveria është e vendosur që të mos tolerojë asnjë prej zyrtarëve të shtetit që cënon aktivitetin ekonomik të çdo biznesi. Për ta realizuar këtë nevojitet një komunikim efektiv me sipërmarrësit. Vetë kryeministri Rama ka vendosur një mision të qartë dhe konkret në këtë mandat qeverisës. Atë të luftës pa kompromis në çdo zyrtari që pengon, mos vepron apo zhvat aktivitetet tuaja. Në çdo procedure burokratike shtetërore ku ju përballeni, përmes krijimit të një partneriteti të qartë qeverisës së bashku me ju, sipërmarrësit, për të ndërtuar themelet e Shqipërisë moderne, inovative dhe shoqërore. Qëllimi i Ministrisë së Shtetit për sipërmarrjen është krijimi një klime miqësore me biznesin, tërheqjen e investimeve të huaja si dhe kthimin e vendit në një ekonomi konkurruese me rajonin. Aksion për 100 ditë do të ndërmerret edhe në dikasterin e bujqësisë. Ministri Niko Peleshi paralajmëroi kontrolle në tregun e mishit për të rritur sigurinë ushqimore.
Edhe ministri i ri bujqësisë Niko Peleshi prezantoi aksionin e 100 ditëve të para për dikasterin që drejton. Ai do të fokusohet në kontrollin e territorit tek thertorët e mishit që nuk plotësojnë standardet. Këtë mesazh ministri Peleshi e bëri gjatë një vizite në një stabiliment mishi në Lushnjë. Nuk mund të kemi dot siguri ushqimore të nivelit që pretendojmë në rast se nuk disiplinojmë së pari therrjet. Pastaj tregjet e kafshëve të gjalla, pastaj lëvizjen e kafshëve. Dua të paralajmëroj një aksion që do ta fillojmë shumë shpejt edhe do ta përmbyllim brenda 100 ditëve të para të qeverisjes, që është auditimi i të gjitha pikave të therrjes në gjithë Shqipërinë. Aksioni do të fokusohet tek të gjitha hallkat, nga tregu i gjysë gjallë tek thertoret e deri tek tregtimi në produkteve. Fokusi i punës, tha ministri, është siguria ushqimore dhe për këtë do të ketë edhe një rishikim të strukturës së Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Tirana sensibilizohet për ditën botërore pa makina, Velia e lançon projektin për autobuset elektrik, kompanitë e transportit publik të marrin masa. Një 42 vjeçar nga fshati Bliç i Dibrës ka mbritur i pajet në spitalin rajonal të Peshkopis. Ngjarja ndodhi rreth orës 3:30 mëngjesit të spremtes, kur dy persona të pa identifikuar kanë dërguar 42 vjeçarin në spital. Mjekët thanë se ata u larguan pa dhënë identitetet e tyre dhe pa pritur policinë. Ndërkohë, forcat e rendit sqaruan se viktima është 42 vjeçari Alban Kaloshi. Ai rezulton se është goditur me një plumb në kraharor. Policia po kërkon dy personat që e çuan atë në urgjencë për të hedhur më shumë dritë mbi rrethanat e krimit. Efektivi i komisariatit numër 5 në Kamës, Zef Prendi, u qellua me thik gjatë orarit të shërbimit. Punonjësi i policisë po patrullonte zonën duke lëvizur në këmbë në bulevardin Blu së bashku me një koleg, kur u sulmua nga një person. Fatmirësisht plaga që mori poshtë qafës nuk i rrezikon jetën, ndërsa pas pak minutash uniformat blu vënë pranga edhe autorin e ngjarjes. Ai është Ramadan Marku, 20 vjeç, banues në Kamës. Mësohet se i riu gjatë marrjes në pyetje ka shfaqur simptomat e një depresioni, ndërsa nuk ka thënë asgjë për motivet e sulmit. Kryeqyteti është solidarizuar me ditën botërore pa makina, por jo të gjithë ju përgjigjen thirrjes bashkisë për të lënë mjetet në shtëpi. Ndërkohë Rion Veliaj lançoi projektin për futje në përdorim të autobusëve elektrik në linjat e transportit publik. Edhe këtë vit Tirana i është bashkuar nismës së ditës botërore pa makina. Aktivitetet janë zhvilluar në zona të ndryshme të kryeqytetit, nga ku jepej mesazhi për shmangjen e makinës të paktën për një ditë dhe përdorimin e mjeteve të tjera të transportit. Por a është e mundur të kryesh punë në Tiranë pa makinë dhe kur transporti publik nuk është ende në standardet e duhura? Si se ke lënë makinën sot edhe të ecësh në këmbë me biçikletë? Nuk e kam ditë se është ditë e tillë. Unë jashtë rri dhe gjithmonë nëpër qyteti bëjmë punë me biçikletë. Vetëm këtu në Shqipëri bëhet e tillë house. Po nuk marrëm punë normal. Pse? Se për trafiku. Ç'o bëm? Vetëm makina është zgjidhje sipas jush? Po makina duhet se s'bën. Për të ulur përdorimin e makinave dhe ndotjen e ajrit në Tiranë, kryetari i bashkisë tha se së shpejti në linjat e transportit publik do të hyjnë mjete elektrike. Ne do të fillojmë duke nga muaj tjetër me fillimisht me kompani europiane, pastaj me kompani kineze, testet e autobusëve elektrik. Ndaj mesazhi për operatorët: vraponi blini autobuza elektrik, sa që ka ardhur bashkia t'ju marri punën. Po e doni punën, shkoni blini autobuza elektrik dhe do e keni. Po se doni, pa merak, siç mora pastrimin, do ju marr edhe transportin dhe besoj që do bëjmë dhe punë më të mirë, siç po bëjmë me pastrimin. Po ashtu bashkia ka vendosur shtimin e zonave pedonale në kryeqytet. Brenda këtij mandati, jo vetëm pas diteve gjatë verës, por në kohë të plotë sheshi Nën Tereza do të kthehet në një hapësirë tjetër pedonale për qytetin. Gjersa kemi pasur duk në ato hapësira që kemi kthyer dhe ajri është më i pastër në Tiranë në ato hapësira, sigurisht atëherë që mesazhi që marrim është që të vazhdojmë në këtë mënyrë. Edhe pse numri makinave këtë ditë nuk ishte reduktuar, për fat të mirë nuk ishte trafik dhe rëndim të qarkullimit. Rama flet në Asamblenë e OKB-s, zgjerimi i BE-s garanton stabilitet në Union, Serbia të njeh sa më parë Kosovën, terrorizmi një e keqe që duhet mposhtër. Kundërshtarët kritikojnë ashpër Bashën, patozja e quan bolshevik që kërkon të vrasë mendimin ndryshe, lëvizja për ringritjen e Partisë Demokratike nuk ndalet. Pas Elbasanit, forcat speciale zbarkojnë edhe në Vlorë, gjatë operacionit sekuestrojnë automjete luksoze në kërkim personat me precedent penal, një i arrestuar. Biznesi i paraqet një ser ankesash dhe kërkesash ministres së shtetit për sipërmarrjen, forme re bashkëpunimi kundër abuzimit dhe informalitetit.
Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizionplus.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar të mirupafshim.